Kontrolli i lartë i shtetit thotë se bashkisë së Durrësit i mungojnë më shumë se 630 milion lekë ose 6.3 milion euro. Në raportin e publikuar që i përket vitit 2024, KLSH thotë se në llogarinë e bashkisë në 1 janar të vitit 2018 ka pasur 7.3 milion euro. Brenda pak muajsh kjo llogari u paksua me 1 milion euro dhe në fund të vitit 2018 llogaria pothuajse është zbrazur dhe se në të kanë mbetur gati 1 milion euro. Sipas KLSH, kryebashkiake Emiriana Sako, që pasoi në këtë detyrë Vangjush Dako në vitin 2020, nuk mori asnjë mas. Brenda një viti nga kjo llogari u shtukën 6.3 milion euro nga taksa dhe tarifat vendore, por Bashkia e Durrësit nuk ka administruar asnjë vendim, shkresë apo dokumentacion për vlerën e paksuar, thekson KLSH në raportin e këtij viti. Bashkisë së Durrësit të drejtuar nga Sako i kërkohet akoma edhe sot të bëjë saktësimin e vlerës kërkesave për arkëtim mbi debitorët për të gjitha subjektet tatim pagues, duke për llogaritur detyrimet tatimore bazuar në paketën fiskale të miratuar në vite, dhe nëse dalin diferencat planifikohen për të arkëtuar dhe identifikuar debin aktuale. Po ashtu përgjat vitit 2021, Bashkia drejtuar nga Emiriana Sako rezulton të ketë 1.5 milion euro detyrime të papaguara, ndërsa në fund të vitit 2022 këto detyrime janë 1.1 milion euro. KLSH konstaton se Bashkia e Durrësit ka realizuar vetëm 84% të buxhetit, ndonse qytetarët presin investime, 56 projekte nuk janë realizuar fare për shkak se nuk janë kryer procedurat e prokurimeve. Po ashtu janë 41 projekte të tjera që janë financuar pjesërisht duke mbetur të parealizuara.